të dy kryetarët e grupeve parlamentare duket se kanë pasur qëndrime të ndryshme mbas mbledhjes së konferencës së kryetarëve ditën e sotme. Zoti Çuçi konfirmoi se kanë rënë dakord në parim për dy komisione hetimore. Ndërkohë, zoti Bardhi lat në kuptohet se përveç dakordsisë për komisionet hetimore që i përkasin kontratave në shëndetësi për gjithashtu edhe nxjerrjes së të dhënave SIMS, është folur edhe për një strukturë të posaçme nën komision në kuvend, që ka të bëjë në fakt me reformat në tërsi, por në veçanti lat në kuptohet për reformën zgjedhore. Nuk e di si e pe këtë marrëveshje, le të themi këtë bashkëpunim ditën e sotme të rithemelimit me majorancën. Japi mirë drejt zgjidhjes së këtij kaosi politik, a prodhoi ajo diçka pozitive, le të themi? Ilire, ndoqa me shumë vëmendje zotin Murrizi përpara meje, dhe më vjen shumë mirë që ende në politikën shqiptare, në Partinë Demokratike ka njerëz që mendojnë, jo vetëm mendojnë ndryshe, po kanë parime. Besoj opinioni publik priste një Parti Demokratike të reformuar, një rithemelim të Partisë Demokratike, por e gjithë kjo e mbështetur në institucionin e votës. Ndërkohë, ne tashmë na është bërë si dhurat një lajm që jo vetëm kjo nuk ka ndodhur, por pasi kanë lëpirë gjithë ato që kanë pështyrë, dalin tani dhe puthen. Fitusi i madh i kësaj nuk është Partia Demokratike. Fitusi i madh i kësaj historie, i kësaj marrëveshje, po themi, është Partia Socialiste dhe Edi Rama, i cili ka ditur për i të vërtetës të luaj dhe të bëj politikanin që vetëm fiton. Çfarë fitoi opozita? Humbi edhe njëherë mundësinë për institucionalizimin e votës. Ata e përfaqëson njerëz që nuk janë votuar në forume, po janë katapultuar aty. Fitoi, është fitore, që Edi Rama tashmë nuk e quan rithemelimin, nuk e shpërfill dhe e quan nuk merr me lëngata. Është realitet politik, me sa duket, përderisa ulën në kryes për bashkët. Po, ti që është realitet politik, po Edi Rama. Po, pranon majoranca. Dhe dje, po, nuk bashkëpunojnë me lëngatën, e dim. Jo, kush thoshte? Jo, në me lëngatën s'kam punur. Ndërsa sot, rithemelimi ka arritur një fitore. Po. Sepse e një qeveria, e një majorancë. Po. Kjo është një e mirë, një fitore. Një fitore tjetër është që Lulzim Basha, autori gjithë kësaj që ka ndodhur në politikën shqiptare dhe veçanërisht në opozitë, pra autori i shkatërrimit të opozitës, sot është më jashtë lojës se kur dhe u duk ajo që kemi thënë i lirë që fakti që Anthony Blinken, sekretari i shtetit, nuk takoi opozitën, pra nuk takoi Lulzim Bashën, zyrtare, sepse ai ka vul, do të thoshe që ai ishi pabesueshëm. Këto janë ato fitore. Por fitoria morale, nuk mund t'i themi që kjo është një fitore morale e rithemelimit, e opozitës. Përsa? Aty është një marrëveshje që ti me drejt thej që kur dolën nuk duk si kur nuk ishin aq sweet harmony, po sweet harmony duket që e kanë bërë më vete, atë që ne nuk e kemi parë. Është një bisedë e bërë fshetas, është një bisedë që të paktën Partia Demokratike nuk ka mandatuar një të votuar, por një që u ndryshua statuti kësaj partie brenda disa minutash. Ndoshta mund mos jeti votuar, po ama është kreu i grupit parlamentar, është nën kryetari i Partisë Demokratike të rithemelimit. Prap. Në qoftë se ne do të kthehemi jo shumë, po vetëm në pak muaj arkivave, Gazet Bardhi çfarë ka thënë, çfarë nuk ka thënë? Sepse i dim ato, e kemi mbyllur ato kapitull. Nuk gjejmë koherencë. Vetëm një budallar ndryshon idetë e tij dhe mendimet e tij, thoshte Churchill. Por jo, ka një edhe kur ndryshon mendim thua, un i drejtohesh antarësisë, i drejtohesh forumeve për të votuar, sepse kështu funksionon demokracia. Po as forumeve nuk është drejtuar për të rivotuar, as forumeve nuk është kërkuar një lloj falje. Nuk është problemi i zotit Bardhi këtu. Kjo gjë duhet kërkohet nga zoti Berisha apo jo? A është ai kryetari i rithemelimit? Ai duhet hap procesin e votimit. Jo, zoti Berisha, sepse zoti Berisha ka premtuar mosbindje civile dhe revolucion demokratik.
bashkë me edhe zoti Bardhi më vonë. Po sidomos pjesa tjetër e themelimit. Unë sugjeroj miqësisht si koleg, ju sugjeroj që çdo politikan që ju vjen në studio dhe flet, është mirë të vendosni sinkronet që ata kanë thënë jo më shumë, po para dy javësh, para një muaj. Kjo është profesionale për ne.